Ich hätte zwei Fragen, und zwar einmal an den Bundespräsidenten und einmal an den Präsidenten Begay. An Bundespräsident Alexander Van der Bellen, Sie haben davon gesprochen, dass Van der Bellen, das Land, nämlich Albanien, ufologe Cyprian fakt sigurisht eine Belastung für die Glaubwürdigkeit. Sigurisht duhet heqë dorë nga disa reforma të caktuara nëse kjo gjë mund ta cënoj pak procesin. Ku e keni fjalën konkretisht dhe në cilat sektor janë të nevojshme reformat dhe për presidentin Begay? EU-ja është duke pompuar shumë reformat, sidomos në lidhje me shtetin e së drejtës, por ka dhe vende të bashkimit evropian të cilat nuk është se po hedhin shumë hapa në këtë drejtim. A mendoni se ju në Shqipëri po trajtoheni pak sa keq? Keq në këtë drejtim? Können Sie den ersten Teil noch einmal wiederholen? Ich habe gekämpft mit meinem Ding und habe die Hälfte versäumt. Përsëriteni edhe një herë pyetjen e parë sepse unë nuk e kam dëgjuar mirë. Pra, siç e that, ju that që Shqipëria ka disa çështje ende në diskutim nga të cilat ndoshta duhet të tërhiqet nëse ato cënojnë besueshmërinë e reformave të antarësimit. Për çfarë keni fjalën konkretisht? Ose në cilat sektor mendoni doni që duhet këtë zhvillime të mëtejshme lidhur me reformat. Në fakt, procesi i antarësimit është një proces shumë i gjatë, si që dini. Austria në atë kohë ka pasur negociata të shpejta, afro 4 apo 5 vjetë, dhe përsa i përket shtetit Ballkanit, ne kemi shumë kohë që i mbështesin, duhet të mbështesim edhe më shpejt, më duket shumë interesante që sidomos ministri i jashtëm Schallenberg më duket për të marrë shembull, ka vendosur të tërhiqet, po e them pak më thjesht, i cili thotë që ose je brenda, ose je jashtë. Pra, ose je antar i Unionit, ose nuk je. Kështu që për ta zëvendësuar këtë proces me një proces hap pas hapi, ku hidhemi nga një sektor tek tjetri dhe marrim pjesë nëpër procese të veçanta, për shembull në programet Erasmus, të cilat shfrytëzohen si një vend antar me të drejta të plota, kurse sektorët të tjerë i marrim në konsiderat pak më vonë. Ein heikler Bereich betrifft eher Serbien, Kosovo. Një temë kritike do thoja unë është më tepër Kosova dhe Serbia pas eksperiencës me Kiprin, ku bashkimi evropian sigurisht që do të ketë rregulla të qarta për sa i përket vendosjes së kufive, dhe këtu ne jemi në fakt kemi shumë shpresë për një proces të mirë, për rezultate të mira pas bisedimeve në Ohër. Për sa i përket Shqipërisë, më bie ndërmend vetëm çështja e pasaportave të arta që e ka konsideruar, por që qeveria ka vendosur që ta lëri pezull. Nuk është akoma një proces për të cilin është marrë një vendim në gjykatën kushtetuese në Maltë. Kështu që mendoj që Shqipëria këtu patjetër që do ndjeki udhëzimet e të drejtës evropiane. Për momentin nuk shoh ndonjë problem tjetër lidhur me këtë.